الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Falënderimi për këtë vetëm Allahu të madhëruar, paqja Allahu dhe bekimet e tij qofshin profetin ton Muhammedin alayhis salam. Agjërimi i ditës së dyshimtë. Nëse sot për shembull është data 29 Shaban dhe e nesërmja nuk i dihet, a është 30 Shaban apo 1 Ramazan. Nuk i lejohet muslimanit për asnjë arsye të agjërojë të nesërmen si një ditë e dyshimtë. Në rastin kur bëhet e panjohur a është e nesërmja Ramazan apo jo. Nëse qielli është me re ose për një shkak tjetër, nuk dihet çfarë është nesër, është agjërim apo jo, nuk lejohet të agjërosh atë ditë si një ditë të dyshimtë. Pra, një ditë e cila ti e agjëron për të qenë brenda, nëse është Ramazan, atëherë ajo është ditë që ti po agjëron, dhe nëse jo, ajo për ty është një ditë nafile. Nuk lejohet të agjërosh këtë ditë me këtë qëllim. Pra, është ndaluar. Në rastin kur personi nuk e ka bërë qëllimin, nuk e ka vendosur në zemër agjërimin e të nesërmen si ditë agjërimi për Ramazanin, për shkak se nuk është sigurt, nuk e di, nuk e ardh akoma dia, nuk është njohur akoma a është e nesërmja Ramazan apo jo, dhe e merr vesh vetëm pas namazit të sabahut, atëherë kjo ditë për të nuk vlen, ai ndalohet nga ushqimet dhe pijet, porse nuk i quhet si ditë agjërimi për Ramazanit dhe e plotëson këtë ditë më pas. Allahu ju ruajt. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.